Në prekaz nuk munguan as krerët e institucioneve të Kosovës. I pari që erdhi për të bërë homazhe në prekaz ishte kryetari i kuvendit Glauko Njufca. 28 nëntori është dita jone krenaris, dita e flamurit ton kombëtar. 28 nëntori është dita më përbashkuse e popullit ton dhe e kombit shqiptar. Kështu që gëzuar të gjithë shqiptarve, ku dhe që jetojnë 28 nëntorin ditën e flamurit, e festofshim gjithmonë këtë ditë të lirë e krenar. Presidentja e vendit Vjos Osmani, në ditën e festës së 28 nëntorit, tha se liria dhe pavarësia e Kosovës do të mbrohen në mënyrë të pa kompromis. Edhe një herë për të treguar jo vetëm madhështin dhe përjetësin e sakrificës e Adem Jashoarit dhe familjes Jashoari, por për të betuar edhe një herë para varreve të tyre prej vendit ku ata prehen përjetësisht që do të mbrojmë në mënyrë të pa kompromis çdo cep të Republikës sonë, do të mbrojmë në mënyrë të pa kompromis lirin dhe pavarësin e Kosovës dhe njëkosisht do të bëjmë qmos që shqiptarët gjithandej kudo që jetojnë ata të kenë të drejtat e tyre të garantuara. Kurse kryetari PDK-s, Memli Krasniqi, kujtoj themeluesit e UÇK-s që po zhvillojnë betejen për drejtësi. E normalisht është dhe një fest e cila na emocionon, sepse nuk i kemi në mesin ton themeluesit dhe udhëhecit e ushtrisë lirimtare të Kosovës, Hashim Thaçin, Kadri Veselin, Jakub Krasniqin, Recep Selimin dhe shokët e tyre të cilët po zhvillojnë edhe sot e kësaj dite. Besoj shumë betejën e fundit për drejtësinë dhe lavdinë e luftës lirimtare. Edhe njëherë urime të gjithëve 28 nëntorin, pritshim të bashkuar edhe shumë nëntorat të tjerë. Gjatë ditës, qindra qytetarë erdhën për të bërë homazhe në prekaz, ku edhe u krijuan kolona.